Rrugët e Shqipërisë morën ngjyrat kuqezi në këtë 28 dhe 29 nëntor, që përkon me 8 ditë vitorin e shlirimit të vendit. E ndërsa një ditë më parë, dita e pavarësisë, bëri bashkë në Vlorë politikën këtej dhe andej kufirit. Sot, në ditën e çlirimit, homazhet tek nëna Shqipëri u bën sërish të ndarë. Autoritetet më të larta të shtetit, duke nisur nga presidenti, kryeparlamentarja dhe kryeministri, por edhe pushtetar lokale të afërm të rënëve në luftë, zhvilluan homazhe pranë varrezave të dëshmorëve të kombit. Ndërsa debati për datën e çlirimit vijon, të majtët janë të vetmit që e kujtojnë çlirimin e vendit në këtë datë, pasi demokratët vazhdojnë ta festojnë ditën e çlirimit në datën 28, edhe pse një ditë më parë, ndryshe nga vitet e tjera, nuk bën homazhe pranë monumentit nëna Shqipëri. 29 nëntori përfaqëson për Shqipërinë një nga momentet më vendimtare për historinë e saj. Kjo datë vitit 1944 përkujton përfundimin e luftës së dytë botërore për shqiptarët dhe nisjen e një epoke të re të mbushur me sfida dhe transformime. Regjimi i udhëhequr nga Enver Hoxha e glorifikoi 29 nëntorin si simbol të triumfit të popullit dhe të udhëheqjes së Partisë së Punës. Ndaj çdo vit, kjo datë kujtohej me ceremoni madhështore. Me rënjen e komunizmit në vitet 90, nisën debatet për vlefshmërinë e kësaj date. Për të djathtën 28 nëntori është festa kombëtare gjithëpërfshirëse, duke e lënë 29 nëntori të mbetet një pikë ndarje në politikën shqiptare. Në përvjetorin e 80, institucionet shqiptare kanë bëhetur aktivitete përkujtimore, duke theksuar rëndësinë e unitetit kombëtar dhe respektimin e sakrificave të bëra gjatë luftës. Megjithatë, ngjarjet janë shoqëruar nga retorika e zakonshme politike, ku palët kundërshtare akuzojnë njëra tjetrën për deformim të historisë dhe mungesë të vlerësimit për të kaluarën. Ndër radhët e opozitës, të rënët për çlirimin nderuan sot nga profesuesit e Partisë së Lirisë. Në mungesë të kreut të partisë Ilir Metës, kurorët me lule u vendosën nga sekretari i përgjithshëm Tedi Blushi dhe Erisa Xhiço. Ndërsa Meta e shprehu urimin e tij për 80 ditorin e çlirimit përmes një mesazhi nga qelia. Edhe ish kryeministri Sali Berisha, i cili vetëm 2 ditë më parë fitoi lirinë nga gjykata e posaçme, shkruan se dita e çlirimit të Shqipërisë sipas tij është 28 nëntori 1944 dhe jo 29-ta. Data 28 nëntor 1944 është jo vetëm dita e pavarësisë, por mbahet edhe si dita e çlirimit të Shqipërisë. Megjithse edhe sot, pasardhësit e diktatorit stalinist vazhdojnë të kremtojnë ditën e çlirimit sipas ritit enveristo-serb me datën 29 nëntor. 80 vjetorin e çlirimit e ka kujtuar dhe ambasada amerikane në Shqipëri, e cila përmes një mesazhi urimi shkruan se sot është koha për të nderuar sakrificat. Këtë vit, Shqipëria shënon 80 vjet nga çlirimi i saj prej pushtimit nazist në luftën e dytë botërore. Kohë për të nderuar sakrificat dhe për të festuar qëndrueshmërinë që i dha formë historisë së saj. Gëzuar 80 vjetorin e çlirimit Shqipëri. Deklaratat publike kanë pasqyruar ndarjen e kahershme. Disa politikanë e shohin 29 nëntorin si një mundësi për të rikthyer vëmendjen tek kontributet e luftës antifashiste. Ndërsa të tjerë theksojnë se ajo datë nuk mund të qëndrojë ndarë nga debati mbi regjimin që pasoi. 80 vite pas çlirimit, historia vazhdon të mbetet një fushë betejash politike në Shqipëri. Ky jubile ofron një mundësi për të reflektuar mbi të kaluarën dhe për të kuptuar se si politika shqiptare ka ndikuar në interpretimin dhe përkujtimin e kësaj dite historike. Te 10 vjetori i çlirimit të Shqipërisë na gjeti sot në fakt në një ditë me shi dhe në përgjithësi rrugët e Tiranës ishin me një trafik më të lehtësuar se sa ditët e tjera. Ndoshta kjo fundjavë e zgjatur, e cila është bërë 4 ditë për shkak të festave, dje 28 nëntori, sot 29 nëntori, natyrisht është edhe shtuna dhe diela, qytetarët i ka çuar në vendet ndryshme për të shijuar këtë pjesë. Dhe kështu që Tirana shëtitej më mirë sot në këtë trafik të lehtësuar. Por nga ana tjetër, kjo ditë ishte edhe dita ku ringjallen edhe njëherë debatet e mëdha në lidhje me atë nëse Shqipëria është liruar në 28 apo në 29 nëntor. Pavarësisht se palët ndahen, në një pikë ama të gjithë bashkohemi që 80 vjet më parë Shqipëria kurorzoi, le të themi, rreshtimin në krahun e dur të historisë në një betejë e cila ishte një betejë e botës së civilizuar ndaj nazifashizmit. Dhe natyrisht që ky kurorzim nuk është se zgjati shumë pasi për 40 e ca vjet më pas neve ram ashtu si pjesa gjysma e Europës, Europa lindore ram nën sundimin
komunist, por ama sakrificat atyre njerëzve vazhdojnë të kujtohen edhe sot e kësaj dite. Në këtë kontekst do të flasim në pjesën e parë të emisionit, natyrisht duke u munduar të qëmtojmë dhe disa detaje që kanë të bëjnë edhe me paraqitjen e figurave politike sot dhe dje në ceremonit e ditës së pavarësisë dhe të ditës së çlirimit, dhe pastaj natyrisht do të flasim edhe për politikën në Shqipëri. Për të folur për gjitha këto, jam sonde me Platorin Esturin, përshëndetje Platorin, mirë se erdhe sonde në 3D, është me mua gjithashtu Arion Sulo, përshëndetje Arion, mirë se erdhe, Sandër Çipa gjithashtu, përshëndetje, mirë se erdhe Çipa, është Andri Bala me mua, përshëndetje Andri, mirë se erdhe për herë të parë në studion e 3D-s, Arben Meçe është në Londër në fakt dhe na përshëndet nga Londra. Përshëndetje Meçe. Ke festuar që dje atje apo sot mbritën në Londër? Jo, kam që dje. Po, vajde... Dola në shesh, atje të flamurit, ku mblodhë gjithë. U bë në fakt një fest e madhe dje në 28 nëntor. Shumë interesante, shumë emocionuese. E bukur që. Po, sot e ke ditë feste apo e ke ditë pushimi? Unë feste kam patur. Jemi e i brezit i festës në. Jeni brezit i festës. Dhe me bindjen e festës. Po, jo, e di pse të pyet, sepse në fakt që në themelimin e Partisë Demokratike u nda kjo histori dhe filloi debati i madh, 28 apo 29. E unë që atëherë kam patur qendrimin tim prerë. 29 është ngjarje e madhe në historinë e popullit shqiptar, do unë kam qenë në pjesën që 29 më tepër sa një datë është një moment historik në historinë e popullit shqiptar që në mënyrë absolute nuk mund të zhvishet kaq makabër nga historia e popullit shqiptar. Ja 4 vjet plus që ka dhe njerëz, heroin, dëshmorë, të cilët kanë dhënë jetë në luftë kundër fashizmit, dhe minimalisht kjo është një pjesë e krenarisë sonë dhe është absurde të mendojmë që këtë gjaku i këtyre njerëzve sot xerohet në emër të tashuqytur antikomunizëm apo komunizëm. Jo, nuk xerohet. Ata që thonë që festa është në 28 dhe çlirimi i Shqipërisë është në 28 nuk mohojnë kontributet. Që rëndësi ka, ata duan të sfumojnë ngjarjen. Çdo ngjarje, çdo eveniment ka ditën e vetë caktuar dhe nuk bashkohen 7 evente në një të vetme. Dhe mënyra më e kamufluar për ta asgjësuar këtë ditë është ta bashkosh me një ditë që është akoma më e madhe, dhe natyrisht 28-a është festa më e madhe e Shqipërisë dhe ngjarja më e rëndësishme në historinë e Shqipërisë, por kjo nuk do të thotë që duhet bashkohet me një ngjarje tjetër. Secila ngjarje gjithmonë ka atë momentin e vetë të përkujtimit që nuk mund ngatrohet as edhe një herë. Nëse në flasim për 29, le ta shpijem 30 po të duam, por një ditë kësa ngjarje do t'i vëmë. Po e më kjo nuk është kjo nuk është një gjithë dëshire këshu në kuptimin që e duam të qojmë 30, e qojmë dhe një djetor pastaj. Nuk është problem. Ku të duash, po një datë do t'ja vëmë. Dërsa në mënyrë të kamufluar këtë datë e bashkojmë me ditën e pavarësisë që nuk ka ditë fare. A, do më dhënë ti e vetëm për këtë që të mos bashkohet me 28 nëntorin? Absolutisht, absolutisht. Ti nuk je fanatik i 29-ës në vetë vete? Jo, jo, për që nësi ka iku Gjermani fundit, si ku Gjermani fundit. Kjo është ngjarje që përkujton një nga ditët më të shënuar ose një pjesë të historisë popullit shqiptar që fati madhë në këtë moment është e rediti në atë koalicion i cilë dhe sot e kësa dite e feston atë pikërish atë luft. Dhe ne jemi pjesë ndërruar në këtë rast. Sepse u bashkuam me atë koalicion me të cilin ne krenua. Qarë, kjo është e vërtet. Jemi se koalicion këtë fashizmit. U reshtuam në kraun e dur të historisë. Me gjitha të, okej, përveç kurorës e lavdis, nuk është se nga dha në i gjithë tjetër më mbrapa, për 50 vjetë. Atë nuk e dim se pase e debatojmë pase e të. Jo, se kujtoj për shumull që Hungaria ishte aleate e nazistëve gjatë kohës e luftës, por gjithsesi Hungaria, kur erdi puna, natyrisht si puna jo ra në kampin komunist dhe ajo, por prapi ishte shumë e hapur se sa ne. Ra apo e vendosën? Po të shërën si ka, ra apo e vendosën? Beti Andea. Shumë rëndësishme kjo, sepse lojnë e sistemit ne nuk e zgjodhëm vetë, po ne i dhëmë tjerët. Si? Sistemin këtu nuk e vendosën vetë, nuk e vendosën popullin shqiptar, po e lanë tjerët. Sepse në jaltë u vendosë Shqipëria do të ishte në këtë skemë organizimi. Oke, natyrisht që këto janë, por edhe simbolika 29-ës ka pasur një simbolik politike. Ata që erdhën, e morën pushtetin vetë, apo ja dhanë pushtetin këtu në Shqipëri, ata e vendosën dhe datën 29. Ata vendosën përkushtimin e një periudhe historike të popullit shqiptar, dhe kjo periudhe historike, thash, do të caktonte një datë, se ishte 29-a, se ishte 30-a, por vetë 28-a nuk mund të ishte, sepse 28-a
prevalon mbi 29-ën dhe është një sfumim. Dhe në fund fundit ka një gjë, në politik, ai i cili është fitimtar ka të drejtën dhe natyrisht lufton që atë ngjarje të cilën ai është krenar ta elaboroj. Dhe elaboron natyrisht me një ditë, që është kjo ditë për cilën ne flasim. Thash mund mos ishte 28-a, mund të ishte 29-a, mund të ishte 30-a, çfarë rëndësi ka? Rëndësi ka që kjo ngjarje duhet me dojë mos të ketë ditën e vet. Okay. Dhe kush të dojë ta festojë, ta festojë. Kush dojë mos e festojë, mos e festojë, është drejtë e tij. Ram dhe një herë te debati 28-a apo 29-a, çipa. Po shiko, ky është një debat që u hap nga politika, nuk u hap nga historiografia. E vërteta është edhe që edhe nga historianët, për hir të vërtetë. Ata u bën pjesë e ndarjes së debatit pro dhe kundër, por nuk u nismua nga historianët. U delegua politikisht si debat dhe pa dyshim u hap dhe u mbajt dhe mbahet ende si i tillë politikisht. Ndërsa në planin e datës, përgjithsisht datat që përcaktohen nga politika janë të diskutueshme për herë. Kjo është një shkon me historinë e njerëzimit. Shqiptarët kishin arsye që dhe kanë shumë arsye, më shumë arsye për përkimet e datave kryesisht të 28-s së nëntorit, se që në kohën e Skënderbeut e deri në 28-ën e Ismail Qemalit, ishte nëntori i dytë. Shumë arsye pra që ne duhet ta mbanim një referencë të kalendarit kombëtar. Por shtimi një date të tilla në fakt e bërë të tillë, siç 29-a u bë edhe në një kuadër tjetër. Duhet të identifikoheshin popujt që u renditën tek kampi i fitimtarëve të luftës së dytë botërore. Dhe në Evropë ka një ndjeshmëri të lartë për këtë gjë. Është një debat i cili është riaktualizuar dhe në ditët e sotme, në kushtet kur ekstremet e nacionalizmit edhe kryesisht ekstremet e rrymave politike rishfaqen. Dhe ky debat si i tillë zhvillohet sot në qytetet më me të emancipuara të Evropës. Ka një debat të tillë në që bëhet aktualisht në Austri. Ka një debat i cili e ka ndryshuar dhe praktikisht edhe qasjen e politikë bërjes në Gjermani. Ka një qasje të tillë në vendet e tjera anglosaksone, të cilat mbajtën gjithashtu një raport dhe peshën më specifike të luftës së dytë botërore në kaun e fitimtar. Në Shqipëri historia në përgjithësi revizionohet. Domethënë, gjithmonë rishikohet, gjithmonë qëmtohet dhe gjenden gjëra të tjera të cilat pastaj plotësojnë. Puna është tek pasioni politik në lidhje me këtu mbi vendosen dy gjëra për të cilat besoj edhe njerëzit intelektualisht i ndajnë. E para një herë qëllimi i datës 29, që de facto ishte dhe mbetet një qëllim që u vendos nga fitimtarët që më vonë u shndruan në regjim. Dhe kjo është një gjë që tashmë edhe historiografia më ftohtë e pranon. Pjesa tjetër lidhet edhe me kontekstet gjeopolitike të rajonit, sidomos me dy fqinje tan skajor, me grekët në jug dhe sërbët në veri. Dhe pjesa tjetër lidhej edhe me një qasje të aliancës. Po ta them unë, kjo është sepse grekët e kontestojnë renditjen tonë në të fitimtarët. Për shkak të luftës italo-greke. Pikërisht, dhe jo vetëm aq. Sepse në të ashtu quajtur konferencën e Parisit, ju e dini shumë mirë polemikën e famshme midis Caldarisit dhe Enver Hoxhës, që Greqia nuk besonte dhe aty u kriju ajo shifra që sot është e diskutueshme 28.000-ve. Për të parë dhe për t'i treguar çfarë kosto gjakimi kishte pas lufta e dytë botërore në Shqipëri dhe shqiptarët nuk ishin në kolaboracion. Dhe pastaj u përdorën nga që një pjesë e mirë e spektrit politik të brendshëm shqiptar kishte mbajtur qëndrime diferente me koalicionin e madh ndërkombëtar të po ashtu kishte ndodhur dhe në Greqi, po ashtu kishte ndodhur dhe në Jugosllavi. Dhe aty u bën një dhe këtu filluan fillimisht të hapeshin diskutimet. Për datën pasaj është një debat që edhe atëherë u bë. Ka një diskutim që ka qarkulluar pak në aulat e mediatike shqiptare, midis edhe Sejfullah Malshovës, Lame Kodrës, në byro politike në atë periudhë. Sikundër ka dhe një qasje tjetër që është edhe dokumentuar, po ka dhe dokumenta të tjera. Ama një gjë mbetet që janë nga nazistët. Një gjë mbetet e vërtetë sipas që domethënë ka në atë kohë që ne ishim në marrëdhënie shumë të mirë me Jugosllavët, pra flas në 45-ën. Ky konteksti që ne si thua drejtuesve të asaj periudhe, drejtuesve politik të asaj periudhe, i pëlqente ideja që të përkonin datat 29 e Shqipërisë me 29 e Jugosllavisë. Po, është e vërtet kjo, aq më tepër që autoritetin dy eminentët që kishin në politikën shqiptare, që ishin të Jugosllavisë, dhe kishin Popovici. Po ky është një diskutim që për datën hahet, por
janë dy, prandaj them që mbivendosin, qëllimisht mbivendosen, diskutimi për datën dhe diskutimi për ndarjen. Ne jemi ke pjesa që mbrojmë atë ndarjen midis koalicionit europian perëndimor që fitoi luftën mbi nazizmin, mbi të keqen dhe dasive të tjera politike që ndanin Evropën. Mirë, këtu pa diskutim, kur sa herë bëhet fjalë për 29 nëntorin, për festën e çlirimit, për periudhën e fundit të luftës nacional çlirimtare, bëhet e debati në lidhje ka qenë luftë civile apo nuk ka qenë luftë civile. Jo, ai pse është debat tjetër, po unë po them, ka dhe për datën, ka dhe një interpretim që vjen nga palja e fitimtarve, që vendosën regjimin e Shqipërisë. Se thonë, ne nuk mund t'im bivendosim të njëjtin gëzim një ngjarje historike që është themeltare, që është 28. Ky është interpretim që këtë që tha dhe Meçi tani. Arjon. Pra shumë kjo është sepse kjo deklaratat që vi, domethënë dokumentet, dëshmitë e historianëve janë të dyja krave. Më shumë në fakt anon nga diçka e fundit që kishte dalë nga arkivat gjermane që ata flasin edhe për 30-ën. Por data, çështja e datës është bërë gati. Marlene Kasmi ka nxjerr disa dokumenta, është një nga studiuzit më të mirë të arkivave gjermane në lidhje me Shqipërinë dhe ka nxjerr disa dokumenta që flasin për 29-ën që ka ikur në Gjermani fund. Po prandaj citon ato ditaret e kolonelëve. Unë besoj më shumë, asaj që tha Sandri që regjimi i asaj kohe për ta ndar nga një ditë shumë e shënuar dhe më e shënuar edhe më që do të mbetet gjithmonë 28-a, zgjodhi 29-ën dhe për shkak dhe të ish Jugosllavis. Por ky është debat që është bërë gati i bezdisur dhe për shqiptarët dhe nuk është se do të thotë ndonjë gjë të madhe përveç se futjes së duarve të politikës në çështjet historike. Aq më tepër që tani ka humbur dhe Jugosllavia. Po. Ajo që nuk ekziston më. Ajo që mbetet edhe këtu Rama duhet të thënë kryeministri aktual kam dëgjuar dje ka një kontribut ndryshe nga periudha e qeverisjes të presidencës Zotit Berisha, apo edhe ndaj qeverisjes ti 2005-2013, sepse e ka lënë këtë pjesë të historisë në dorë të historianëve. Të cilit me thënë drejten, nuk është se kanë bërë në një gjithë madhe, në me thënë nuk është se kanë sjellë fakte të reja, nuk është se kanë një kohezion, nuk është se kanë bërë një panoramim të qartë dhe real të asaj që ka ndodhur. Çka duhet të them këtë? Që u tha këtu nga parafolësit që historinë e bëjnë fitimtarët. Po, po, si e bëjnë? E bëri regjimi diktatorial. Historinë duke nisur që nga data dhe gjithë pastaj edhe mënyrën se si e tregoi luftën. Dhe se nëse flasim për 28.000 dëshmorë, vetëm Veroxha në konferencën e paqes që citoi Sandri ka folur për 28.000 të vrarë. Ka folur dëshmor për të përballur Greqisë. Viktima. Po, viktima ka folur për 28.000 të vrarë për të kontreguar dëmet njerëzore që janë shkaktuar. 28.000 kilometra, 28.000 të vrarë. Jo, ajo është më vonë, ajo mor. Nesër, u bë simbolik pastaj. U bë simbolik pra. Po, qartësoj kështu se nuk po. Veroxha citohet në skenën ndërkombëtare për atë moment ku ishte në rrezik vendosja e arrestimit të Shqipërisë në koalicionin e fituzve apo jo. Dhe ka folur për 28.000 të vrarë. U mor pastaj ajo dhe u bë 28.000 dëshmorë që është. Kjo nuk është e vërtetë. Dhe vetë, për shembull zoti Kasmi, sot ka pasur një botim të prezantuar në lidhje me dhe vetë zoti Kasmi me dhe flitej për 7200 në Moskva. Kasmi thot, Berglen Kasmi që është dhe i përket dhe Akademisë së Shkencave flet për 7000 partizan të vrarë, dëshmorë, do me dhe që pëse ka... Luftëtarë, sepse nuk janë vetëm partizanë, por janë edhe nga bali, janë dhe nga legaliteti gjithashtu. Jo, a i fletë për forcat vetëm kjo është, prandaj ndarja është politike dhe është problem. Për organizimin e lanqit. A i fletë për këtë pjesë. Njerës të tjerë që përka për shumull Qelë Hoxha që është kryetari i institutit, drejtori institutit, flet për 2222 të vrarë nga komunistët, nga shqiptarët të vrarë për shqiptarët. Kjo është pjesa e luftës civile. Po, lufta gjithë. Të gjithë flasin për 19.000, bien dakord 19.000 të vrarë. Për 19.000, pyetja është sa dështor janë në luftë me nazistët. Kjo,
po se në luftën nazist janë edhe 142 për shembull nga të vrarë nga Balli. Po patjetër. Nga Balli, nga legaliteti aty ka pasur. Abaz Kupi ka qenë deri afër fundit ka qenë në koalicion, ka qenë brenda lagjit. Patjetër, deri në Muki ai që personi që i bashkoi të dyja palët dhe bëri atë dhe pastaj ndoqën deri në sa ndonjë tërkon me britanikët. E kupton, ai rinë me britanikët, s'mundi thuash Abaz Kupi që ishte kundër, që ishte bashkëpunëtor. Ishte kolaboracionist. Pra, futja politikës e ka bërë pra, dhe Mariglen Kaspi flet për 7000, po diku, unë lexova studimin dhe thot që edhe deri në 60, në 60 can, llogaritë ishin pensionet, se pastaj me krizën, 80 can nuk diej më. 6000 deri në maksimumi 7, thoshte e merrnin familje kanë marrë pensionin. Pra, dhe të dhënat mungojnë, të dhënat zyrtare të vërteta, dhe ne kemi një borxh të madh historisë të vërtetës, humbjeve, sakrificës njerëzore që kanë bërë ata njerëz, për mos t'i vlerësuar për jetën që kanë dhënë, për sakrificën që kanë bërë. Sepse jemi në situatë... Problem doli edhe gjatë komunizmit. Në periudën kur përgatitej Kolana e yjeve të pashuar, u ndërpre botimi asaj Kolane, se nuk dilin më tepër. Ndryshe do dilin numrat. Edhe pjesa tjetër, edhe pjesa e nacionalizme. Deri te Mukja, ne kemi pasur rezistencë, edhe nga ta. Të parët që kanë bërë rezistencë ka qenë luftëtarët, një vetë shqiptarë, të 39-tës. Të pa inkuadruar në asnjë vend. Partia Komuniste u bën në 41-shin, Balli në 42-shin, Legaliteti më vonë 43-shin. Muja Ulqinagu për shkak ka qenë oficer zogist. Pra, ajo ka qenë antifashizmi ka qenë i gjerë, nuk ka qenë vetëm nga njëri krah. Ky është borxhi që ne i kemi historisë dhe që duhet të rishkruar atë që kemi thënë. Për ta ri parë në këtë drejtim. Tator. Tu deshë të ndale, se do më tonë ne merim me datën, ndërkohë që ne duhet të regulojmë aspektet tjera të historisë, që ka të bëjë pikërisht me atë paqartësi, se ku e shikojmë vetën, do më tonë si ka interpretuar fitimtari, si ka qenë e vërteta, dhe në këtë aspekt duhet të japin vetë historianët një gjykim dhe vlerësim të plot të ngjarjeve historike. Ajo çfarë nuk më pëlqen është pikërisht aspekti tjetër që ne shpeshherë ngelemi me sytë pas, jo për gjëra thelbësore, po për gjëra cilët nuk janë aq të rëndësishme, merrem me një datë caktuar, sepse nuk dim pas se si ta inkuadrojmë atë gjerman e fundit turist apo pushtus, pra në qofse është datë 30, si do quhet. Kjo mund të zgjidhej shumë më kollaj në qofse do të ishte aspekti çlirimi i Tiranës datë 17 dhe ky mbylli gjithë historinë. Mohabet me çlirimin e kryeqytetit siç e kanë një pjesë vendesh që. Por gjithsesi prandaj po them çështja e krijimit një date të veçantë i jep një peshë më të madhe edhe më vlerësuese gjithë ati kontributi sa ka dhënë Shqipëria në luftën kundër fashizmit dhe në i farë mënyre debatet e tjere janë me pak vlerë. Shpesher ne ata duen respektuar për atë kontribut, për ato sakrifica që kanë dhënë, jo të gjithë e kanë bërë mirë, pa dëshim që jo kanë bërë mirë. Por dhe gjykimi që bëhet nga ne tani, 80 vjetë më pas. 80 vjetë më pas, kur dhe ne, nuk se po i bëjmë më mirë. Gjërat. Ma di kemi shumë problematika. Kjo nuk se ne e bëjmë shumë të drejtë merim me të metat. Respektojmë atë që është, dhe të sofim drejtartës për të reguluar ato që farë mund të bëjmë ne, që t'i shërbej këti vëndi. Kjo është parimi thelpsor dhe bitë cilin duhet njësur jo duke kryuar, duke gërvishur gjërat cilat më kryojnë plak kota, për të shkuarën e ndryshme që mund kemë pasë. Shiko, se duke cikur shuhet erë pasere këj pasioni dhe ndarja që eksiston midis palëve, por pastaj, pa pritur e pokituar, e shikojmë që ndizet. Dhe më thënë, në përgjithësi, në lidhje me këtë periud të historisë, Çipa e tha pak më parë, janë rinjallur debatet edhe në vënde në Itali, është një debat i vazhdushme. Në Francë po ashtu, në Austri, thot Çipa, e tjere tjere. Po, edhe këtu të ne është, madje edhe në Greqi ka një debat të madhë në lidhje me atë periudhë të luftës. Edhe të këne është këtë debat. Pse në gjallë ka i shumë pasione, një histori që duket si kur mund t'i konforton të njerëzit më shpejt? Ka të bëjmë situatët politike. Sa erë që ka një agravim
domthonë luftës politike midis majtës dhe djathtës, të dyja palët thresin në ndihmë simbolet e tyre të vjetra. Dhe në këtë kuadër, padyshim që historia bëhet një poligon mbi të cilin do të qëllohet majtës apo djathtës sipas interesit njërës palë apo tjetër. Edhe sot, qoftë në Greqi, qoftë edhe në Europë, ku janë hapur këto lloj debatesh, kemi pikërisht një acarim të marrëdhënieve, domethënë nga ajo status quo-ja ku gjithçka domethënë mund të fitojë njëra apo tjetra, por që gjithsesi kishte një temë, një luftë më të balancuar, më të përmbajtur në aspektet e tjera, duke se jemi në kushte të tjera. Kushte në të cilat kjo e majtë dhe kjo e djathtë më tepër sot po urren. Dhe në këtë kuadër sa herë që ka urrëtia, është politika ajo që shtyn pikërisht edhe nxitjet për përfitimet vetjake të aspekteve të veçanta të historisë dhe në efekt elektoral. Ani, unë në gjykimin tim kjo pjesa e 28-29 ose edhe 30-s, le ta quajmë si do, është si puna ditëlindjes Berishës që ka lindë maj dhe e shtyu për tetor, që për mua data nuk ka asnjë rëndësi. Vendet kryesisht serioze, kur flas serioze, kam që i bazojnë ose i bëjnë një kështu, ka pjesë studimore të historisë, kryesisht bazojnë në largimin e pushtuesit fundit nga kryqyteti. Pra, në këtë lloj debati, po ta marrim debatin në këtë lloj koncepti, në gjykimin tim tani, largimi i Gjermanit fundit të trupave të veshmashtit që është bërë nga Tirana është bërë me 7 vendontor, se shqirimi ka qenë 7 vendontor dhe mund ta shpallim. Është çliruar kryeqyteti. Kryeqyteti, në gjykimin tim tani, po nëse ky është debat, siç ha debati data tani unë në gjykimin tim me fjalë dita e shqirimit mund të jetë shumë e vështirë ta ndryshosh një gjë që është e përcaktuar dhe që ka pasur. Tash po ta marrim operator, po ta marrim në interesin tim, për mua është thjesht një ditë feste kombëtare. Nuk ka rëndësi, unë e quaj ditë e çlirimit nga pushtuesit fashist. Kaq. Dhe nuk e thash dhe herë data, për mua është e parëndësishme. Në thelb, atë që po thoja është që kryesisht vendet serioze kryesisht janë marrë me pjesën kur është larguar Gjermani i fundit ose pushtuesi i fundit nga kryeqyteti. Jo të marrin me tani të bëjmë një analizë, kjo analiza, kur është larguar Gjermani i fundit nga një fshat i Shkodrës, dhe t'i vejmë datë, kur ka ikur a i, ose kur ka bërë ato, si i thëjnë, dorëzimet. Dorëzimet e fundit. Kjo është debat për mendimin tim shterpë. Mendoj se kemi atë datën, kurse përkujtimi pasaj dëshmorëve të Tadeut, kemi dhe atë 5 majën për përkujtimin e dëshmorëve të Tadeut. Tani, 28 ose 29, 30 apo 17 nëntori, nuk mund tjetë data e dytë e përkujtimin e dëshmorëve të Tadeut, po kryesisht, në gjykimin tim është datë simbolike. Aja që duhet shqetësojemi ne është se kur dhe iki shqiptari funit nga Gjermania, se tashi kemi rënë në aspekte tjera, në qovë se dikur munoheshim me heqë Gjermani fundit nga Shqipëria, tashi janë të munu Gjermanët me heqë shqiptarën e fundit nga Gjermania, se pjesa me madhe shqiptarëve, për e bëjë kështu si me ironi, për t'i dhe një qikë më lezet debatit, që të sensin e shqecimet sot nuk janë datat, ose përkujtimet e datave të shqirimet e të shqecimet, që ka vëndi sot, ose paktën parimisht, në programin ose projektet që duhet t'jenë sot, duhet t'jenë mos largimi i qytetarëve shqiptarë, se po shpopullëzo, me fjerë, ne po bëjmë atë që zbëri do të pushtuesi, po e bëjmë me duart tona. Pra, kjo është në konceptin tim edhe... Oke, mirë, kalojmë në publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë. Me gjithatë e thash dhe në fillim të emisionit, që politika edhe sot ka qënë përsëri ka treguar, ka reflektuar atë sherrin e përditshëm që e ka reflektuar edhe ditën e sot, madje edhe ditën e djeshme në Vlorë e ka reflektuar këtë lloj përplasje. Me që si e shikon këtë, le themi, sjelljet politikës në një ditë të tillë? Jam i detyruar të ndëryj për disa çështje që u trajtuan aty që kisha hapësirën për të ndëryjur. Po jo, ti mund ndëryrë sa herë duash, mos i mblidh kështu edhe pastaj... Ka një etikë atje, sepse rregullat pas shohësh është... Po, gjithsesi ndjehu i lirë të ndëryrë sepse ne të shikojmë. Atëherë, luftë civile në Shqipëri nuk ka patur. Se të thot luftë civile do të thot që të ketë ndeshje frontale me dispalve. Në Shqipëri,
drejt për drejt, luft, mitis, balist dhe, se me legalitetin nuk ka pas lufare njerë, ta heqe legalitetin, legaliteti politikisht nuk godit, ushtarakisht nuk ka, asiloj konfrontimin përplasja. Me nacional shqirimtare, ta themi, me nacional shqirimtare, sepse do dalë për sëri. Lësa me bëllin komtar, ka përleshje, por jo në balafaqim drejt për drejt bëllin komtar dhe nacional shqirimtarja. Por bëllin komtar si pjestare e strukturave gjermane në aksionin posa qërisht të dimrit dhe qeshorit. Dhe kjo nuk është luft civile, kjo është kolaboracion. Dhe këtë du të asferoj mirë, dhe këtë ta kemi di qartë, sepse ka shumë njerës që tentojnë që këtë konflikt, ku përfajsimi ose integrimi i bëllit kontra pra gjermanve pra gjisës luft civile, nuk është luft civile. Kjo është e para, e dyta. Shiko, Ben, rrim pak të kjo njerë, sepse po e diskutonim edhe në kohën e publicitetit këtu në studio. Mund tjetë këshu si thua ti, ose më sakë si që... Një sekund, më digjo pak. Po se këtu ka debat, pra, nuk e vëmë do të vullën e të vërtetës historike në tani këtu, sonde në studio. Mund të rrim të hapur për gjitha versionet, edhe për hirë të debatit. Këshu që, do më dhe një ideja është kjo, që balli kontar ka një moment të errët në historinë e luftës së dytë botërore, kjo nuk diskutohet. Por që ka pasur dhe kontribute, as kjo nuk diskutohet. Po dhe unë dhe ti dhe shumë të tjerë këtu në Shqipëri, e ka mësuar historinë që balli kontar që në fillim ishte traftar dhe traftar mbeti deri në fund. Kjo është shtrëmbrimi, pjesa e shtrëmbrimit historisë. Është kjo në studio Shqipëria sot. Por ti vetëm një gjë. Propaganda. Me vetë një gjë, përveç se në Lepenic, ku dorzuan italianët, dhe atje ka i konflikt, po përse nuk arritin konflikt armatosur, midis forcave të nacional shtrimtare, ta fiksojmë njerë, nuk kanë qenë forcat partisë komuniste, po kanë qenë nacional shtrimtarja. Po, nacionalistët. Edhe këtë të dalojmë shumë njerë. Nacionalistët kanë qenë me... Partisë komuniste del në 26 nga legaliteti, zotri. Po, pa tjetër. Prandaja... Po, mirë, nacionalistë që është. Ka qënë nacional shërimtarët të cilët ishin në fraksionin anti-Gjerman dhe këtu fitoj me të komunistët se nuk dua të bëj unë debat me të po, shiko është e vërtet, prit qëndrojnë se pastaj na ikin është e vërtet që partia komuniste doli nga ilegaliteti në 26-ën ndërkohë që e kishte marrë pushtetin dhe kjo ishte një moment absurdi tjetër po ishte në stilin e Stalinit në pas revolucionit. Po që e kontrolonte nacional qëllirimtaren partia komuniste, edhe kjo është e vërtet. Sepse ti e ke këtë edhe nga raportet që ketë aleatve në atë periudhë të delegacioneve të emisarve të aleatve që ishin në Shqipëri, kështu që ajo ishte një formacion i gjërë, jo vetëm komunist, por i kontroluar nga komunistët. Këdhe peza dhe labinotin që janë stacionit që kryuan atë... Jo, peza ishte bashkim, do në ishte kryimi i frontit, peza. Jo, vetëm një sekundë zëmë në arjoni në studio. Peza ishte kryimi i frontit, pa dalim feje, krajine dhe ideje, që ishte kjo pluralistja i gjërë. Pastaj, Labinoti ishte krijimi i ushtrisë nacionale shqiptare të rregullt. Kush e bëri pra komunistët? Nacionale shqiptare që mor. Po komunistët më ishin aty. Partia komuniste ishte. Alban, ata me mukjen bën tentativën për të bashkuar, si bashkuar. Dhe në Berat u prodhua qeveria demokratike, jo komuniste. Por heqim dorë, tu vi tek në Pez. Në Pez, përfaqësuesi më kryesor i nacionale shqiptare ka qenë nacionalist, nuk ishte komunist. Kush? Mislim Peza. Jo, Mislim Peza api shpinë, po nuk ishte ai. Nuk ishte ai. Për këtë po thot. Po Mislim Peza nuk ishte drejtuesi i frontit. Mislim Peza api shpinë për të bërë mbledhja. Pjesë e strukturës dhe ishte komandanti një qete më kryesore në zonën e Tiranës. Po kontrollonte zonën, ishte i pari i fshatit dhe natyrisht që api shpinë dhe ishte vend i sigurt ku mund të bëj. Ishte komunist. Nuk ishte komunist. Jo, nuk ishte, e vërtet është. Nuk ishte komunist. Ishte nacionalist. Ashtu si dhe Haxhilleshi. Tek po, në këtë konkluzion do të rri. Tani ne, ti indoktrinuar të gjithë, me gjithë atë ideologji 50 vjeçare të komunizmit, që luftë nacional shërimtare e drejtoj partijë komuniste, që kudo ishte komuniste, vazhdojmë të gjykojmë në këtë moment në këtë këndvështrim. Dhe e kemi deformuar gjithë historinë e Shqipërisë në këtë këndvështrim. Jo, zotëri, nuk është kjo. E vërtet është tjetër gjë.
Unë sot, në këtë moment që flasë, dy gjyshtër e mi ka vrash Gjermani. Dy gjyshtër e mi dhe IBM ka mbetë 6 muash e jetime. A kam të drejtë unë që këtë ngjarje ta përjetoj në jetën time? Dhe a kam të drejtë unë dhe fshati im të jetë pjesë e kësaj pjesër pa qënë komunist fare? He prat, prandaja, ne analizën e bëjmë duke këndvështuar politikisht, jo zotni. Momenti historik i luftës kundër fashizmit është moment historik dhe pavarësisht pozicionimit politik të palëve, ne duhet t'i përkushtojmë një ditë. Sepse jemi në faqen e nderuar të historisë dhe është absolutisht e rëndësishme kjo. Dhe e dyta që duhet ta them, nëse do të hapësh të gjithë arkivat sot dhe të gjithë materialet që flasin mbi dëmet të luftës së dytë botërore, e dini kur ndodhi te Shqipëria? Për frym në vendin e dytë. Dhe është fakt që Shqipëria është në vendin e dytë të dëmtimeve njerëzore që ka pasur luftën e dytë botërore. Me cilën shifër? Me shifrën e 45-s? 28.000 është demagogjik politike. Dëmi njerëzor ka të bëjë dhe me viktimat. Në qoftë se ne jemi të dytët, kush janë të parët? Do të thotë rusët të parët dhe ne jemi të dytët? Po mërë po, edhe jemi mbi Jugoslavisë edhe Jugoslavia është erë. Po mërë po, po përfrym gjithmonë, po them, jo për numër. Po pra përfrym, po e abicme më duket. E abicme është. Hapini statistikat dhe ta shifni, dhe kjo është një fakt, dhe në gjithë materialet dhe në gjithë tjilë. Por, i heqim gjitha këto se hapin shumë debat. E vërteta është që është pa kontestueshme që populli shqiptar është bashkuar në një proces që na bën të nderuar, t'i lejmë kësaj një ditë. Se 17-ta, po them edhe përse 17-ën, çlirimi i Shqipërisë nuk është karakteristikë si në çdo vend tjetër. Në çdo vend tjetër, bie kryeqyteti, bie gjithë regjimi. Këtu, nuk kemi çlirim realisht, po ne kemi tërheqje të trupave, pra nuk jemi në kuadrin e një skemë. Po që rëndësi ka? Detajtojmë në 17-ën. Rëndësi ka që kësaj ngjarje, në historinë e Shqipërisë, ne t'i japim një vendin e merituar. Është krenari kombëtare, mërë zotëri. Edhe këti momentin e duhet edhe këtë ta politizojmë dhe këtë duhet të godasim. Jo, qartë. Ka jetë humbra, mërë zotëri. Edhe këtë ne duhet të sfumojmë. Prandaj, unë them, në gjykimin tim, lufta nacional shqiptare, pavarësisht nga drejtimi politik i fshehtë ose jo, është ajo pjesë e ndëruar e popullit shqiptar dhe kërkon një ditë që të festohet. Si? Jemi këtë ditë sot. Okej. Qipa, nuk e di nëse ka një koment për këtë edhe? Jo, duhet të ndajmë, se këtu kemi dy gjëra që janë bërë pjesë e debatit që është kaqim prekt në jetën tonë publike. E para njerë, sepse imbivendoset këti diskutimi, pjesa tjetër e konvertimi të fitimtarve në regjim. Dhe e vërteta është që pas 24-ës, personat e parë që bitë cilët vendosi ishin kundështarët politikë, dhe kundështarët politikë ishin nga dy entitete politike të identifikuara, që ishin balli kombëtar dhe legalistët. Por jo vetëm, se ishte dhe pjesa e borgjezisë dhe pjesa e... Dhe kjo është një e vërtet që tashmë është ndryquar, nuk ka më diskutime. Unë jam dakord me atë që thuhet që në pikpamjen e rreshtimit, ne duhet jemi krenar për atë që ka ndodhur. Ne duhet jemi krenar edhe për një arsye tjetër. Ka aq shumë fakte të historisë sa janë të rëndice. Borova nuk mund të harohet, nuk është një metaforë. Borova është një gjakim i popullsisë civile në mbrojtje të teritorit të vetë dhe të egzistencës të vetë. Dhe është heroizm atipik, po të themi në gjithë kuptimin e fjales. Ka një gjë tjetër, partizanët shqiptarë që shkuan për të shliruar vëllezrit e tyre në Malin e Zi, edhe në pjesën tjetër të Kosovës, apo në pjesën tjetër të teritorit Vishegrad, vajten, jo si komunist, vajten si çlirimtar. Është tjetër gjithë se si u manipulua nga lidershipet politike pasaj, kjo është një gjë. Por ne nuk po diskutojmë për këtë gjë. Ne po diskutojmë për atë që dhe një pjesë e partizanve, unë kam pjestar nga fisi im, që 16 vjetë e gjeti vdekjen si partizan në Malin e Zi. Nga tre dëshmorët që ka, njëri është e gjeti vdekjen atje dhe nuk vajti si se 16 vjeçari çfarë doktrine mund të kishte. Është kjo gjë duhet ndarë në jetën tonë publike. Është tjetër gjë pasaj gjykimi që bëjmë ne për regjimin pasus. Këto janë dy gjëra që duhet ndarë nga njëra tjetër. Sepse natyrisht në pikpamje historianët kanë drejtë që të marrin në referencë se ku zana filloi, si zana filloi, kur ndodhi. U ndeshën doktrinat politike, pa dyshim që u ndeshën. Po ne po flasim tani për atë ndarje, atë mega ndarje që ndodhi në botë midis kampeve.
Këtu duhet mbedemi. Ne këtë gjë nuk duhet angatuar. Pjesa tjetër pastaj. Se për rreshtimin ne bile pse ishin rreshtuar, pse u rreshtuam mirë, ne duhet të njohim historianët, se ne. Po prapa ne diskutojmë thjesht. Bëjmë, nuk ta marrim atë risk, dhe skem as më kalon mendja që ta marr të jap mend historianëve, po pse ishte rreshtimi dur, ne duhet të njohim kontributet e nacionalistëve që u rreshtuan duhur. Deri në atë periudhë dhe deri në individ. Nuk duhet të futen të gjithë në një kallëp në kuadër të luftës politike që ndodhi më mbrapa. Patyshim, pra unë atë them. Tani ka ndonjë historian edhe i majtë qoftë, që historianët duhet të jenë të majtë të gjatë, që Abbas Kupin e nxjerr figurë bashkëpunëtore, nxjerr figurë kundër interesit shqiptar. Në rishkrimin e historisë sot konsiderohet një figurë e rëndësishme e luftës nacionale shqiptare. Si e kemi në memorien tonë? Pra, para 90-s ndryshe quhej. Si e kemi? Abbas Kupi nuk është futur fare në historinë komuniste jo, në historinë komuniste jo. Madje Abbas Kupi është kundërshtar politik po, por në luftë absolutisht nuk është. Abbas Kupi në bazë luftës shkoi në Veroxha ta vriste me partizanët. E keni histori. E keni histori. E keni histori më zot. E keni histori. Ato po thot, jeni në një linjë. Nuk kolaboracionistë dhe legaliteti. Po pra po, po nuk është. Nuk është i vlerësuar. Nuk është i vlerësuar. Nuk janë në këtë koalicion. Balli është vetëm në këtë koalicion. Shiko, ka vende, më fal, ka vende që janë sjellë në mënyrë shumë serioze në këtë përcaktim. Po marrim, nuk po marr vende tjera, marr vetë gjermanët. Se u bën ndryshe në Gjermaninë lindore dhe ndryshe në Gjermaninë perëndimore, ndarja. Po. Se shtetet serioze, kur duan të rivendikojnë historinë, nuk meren me direktiva politike edhe me qasje të vendosura nga partitizmi, po meren mbe një arsyetim mbi kriteret e historicizmit dhe të historiografisë. Vendosin ata bazuar mbi artefakte, mbi dokumentacione të kryqëzuara, mbi pohime alternative, mbi qasjen midis palëve, këtë po themi pra që këtë e bëri votimet e dytë, votimet e bën absolutisht. E bën jo mundi pse pjesa e dytë që është aliancë. A ka të vrarë shqiptar me shqiptar? Okej, luftë civile. Ka pavlla vrasë ose luftë civile? Jo, luftë civile është element. Se përmendi njëri. Luftë civile, vrasë nuk e përmenduan një. Ka element. Që ka, nuk ka italian me italian, ka jugoslav me jugoslav, grek me grek, shqiptar me shqiptar. Kjo duhet ndriçuar. Këta thonë që Pel Hoxha thot 2200. Kjo nuk e sformon të tërëm. Nacionalistët. Se nuk ishin vetëm ballistë. Ishin vetëm ballistë. A ka pas Partia Komuniste aktivitet të dukshëm, të qartë, të dokumentuar ndaj forcave nacionaliste me akte terroriste, me atentate, me veprime luftarake? Jo. Po futemi thellë kot. Po tani po jo, si është kjo? Nuk ka qenë kjo. Dashur, nuk ka të tilla. Nuk ka qenë kjo. Shiko, çështja po i trajtimi si diçka e veçantë që është e jona, jo. Kjo ka qenë një element i cili gjithmonë. Ne themi luftë civile, jemi përpjekur. Lufta civile është tjetër gjë. Po element të luftës civile, të shqiptar që kanë vrarë shqiptar, a ka pasur? Për pushtet, gjatë luftës, të dy duke luftuar për kundër fashizmit. Po. Ka ndodhur më. Këtë pra po, dakord jemi. Ti ke detashmente reparte, do më ushtarake, partizane, me ato të partive tjera, do më dhënë cilet e ndeshëm e njëra tjetër në Itali. Edhe kjo ka ndodhur. Në më flasim për këtu. Për tani, është luftë civile kjo. Nuk thash pra luftë civile. Ja, element të luftë civile. Edhe në Itali bëhet ky debat në lidhje me luftën civile. Ka pasu më. Por Meqja bëri një ndarje. Nuk ka luftë civile tha, përsa kohë që ata kanë qenë jo trupa të veçuara të cilat përplaseshin drejt për drejt me partizanët, por kanë qenë të inkuadruara me forcat gjermane. Sepse duhet ta kuptojmë, si ka vetëm një gjë. Domethënë, kolaboracionistët në gjatë kohës pushtimit të Italisë nuk quheshin ballistët. Kolaboracionistët ishin ata që merrin pjesë administratën shtetërore në xhandarmerinë shqiptare që ishte në atë kohë, sepse në Shqipëri sot është i hapur diskutimi. Këta ishin kolaboracionistët. Kolaboracionist me gjermanët pastaj ata që përcaktoi regjimi komunist. Po pra, ky Meçë. Vetëm një moment, Alban. Po më thuaj, të dëgjoj. Faleminderit. Ty jap një informacion. Fshati im Kuçi, që është në krah të pilurit të Sarajevit, është
komshi me Çipër nga gjermanët dhe çfarë ka ndodhur? Forcat partizane kanë qenë në mbrojtje të fshatit, forcat gjermane me ballistët kanë qenë në sulm përdjegjen e fshatit. Si do ta interpretojmë këtë moment? Po pra, e qartë, do këtu nuk kemi të bëjmë me luftë civile, po thua. Nuk zbutet kjo se shqiptari po luftonte me shqiptari. Nuk zbutet, kjo është një vërtet historike që nuk e qithuam. Prandaj qartë, qartë. Po nuk, shiko. Ajo çfarë po ngrë, dëgjoj tani. Meçe. Ajo çfarë po ngrë Arioni në diskutim në këtë rast është ajo çfarë ndodhi në periudhën e fundit të 44-s kur era e pushtetit po vinte dhe ku një pjesë e Shqipërisë tashmë ishte e çliruar. Dhe këtu pati përplasje, pati terror, në Tiranë u vran shumë njerëz të cilët u konsideruan kolaboracionistë, u konsideruan traftarë, po kështu edhe në vendet tjera. Si? Që në 43-shin, 44-n kanë qenë ushtri në luftë. Kanë qenë luftë në ballë. Po pra, po nuk ja, ajo që po themi është shqiptar nga ana e partizanëve dhe komunistëve nuk janë vrarë vetëm në fush betejë. Ja rëmbyrë nga shtëpitë dhe janë vrarë. Pa tjetër, pra, tentate ka... Kjo është që ka ndodhur... Ashtu si që kemi dhe katër shkurtin e Xhafer Devës, nga ana tjetër. Që prapë dhe aty janë vrarë, janë rëmbyrë ata që logariteshin si të rezistencës dhe janë vrarë dhe ata. Pra, ka pasur nga të dyja. Në gjarja madhe tjetër është sekuenca, se me sekuenca nuk bëhet historia. Me sekuenca nuk bëhet, po mirë pra, neve tani po sqarojmë disa element për të cilët ka diskutim akoma sot e kësaj dite dhe nuk ka një verdikt përfundimtar. Ka diskutim, sot nuk bën dot përcaktime nominale se kush ishte kolaboracionisti dhe kush ishte, sepse të tjera kritere kanë qenë para 90-s për përcaktimin e kësaj gjëje dhe të tjera kritere ka sot, të cilat janë kriteret në standardin evropian, po themu, nuk po them kështu. Dhe mos gatrojmë diversitetin ideologjik dhe doktrinar që ka ekzistuar nga periudha e vitit 1940 apo 39-ën për ne shqiptarët deri në 45-ën me doktrinën që dominon sot. Në këtë arsyetim, se këtë duhet bëjt diferencen, se një pjesë e nacionalizve që me të drejt kërkojnë në rishqyrtimi si pas tyre të historisë, sjellin faktologjin që përmend Çelo Hoxha, që është drejtori institutit të tjerë. Pa je pra një nërtatë, se është kjo qasje që bënd diferencen. Po të dëgjosh, Nexhmedin Spahiu në Mitrovicë sot është mbrojtë si mëj flak, figura me madhe që kanë dzirë historia politike e Kosovës sot. Për Xhafer Deva. Xhafer Deva. Mi po ka qasje të kundërthënë, ndërko që ka tjetër kriterë nëse gjykojët batalioni Skënderbeu që e kryua nazistët edhe me Shqiptarë. Pra janë fakte të tila që e mbajnë të hapur diskutimi, se varet është një prizmë nga e shikon ti. Po pra. Po nëse vendosem piketat, të cilat ndajnë doktrinat e mëdha, bi formacionet e mëdha, nuk është e vështirë për të zgjidhur këtë gjë. E kanë zgjidhur vendet e Evropës këtë gjë. E zgjidhi Perëndimi, e përcaktuan aliatët e mëdhenj. Çështja është që pasioni, domethënë këtu jemi pra edhe një herë, domethënë shqiptarët nuk e zgjidhin dot. Ne nuk zgjidhim dot. Ne pozicionohemi në bindjet tona dhe në bazë të bindjeve tona pastaj japim tonin historisë nga njëra anë apo nga ana tjetër. Ky është problemi që e mban debatin e ndezur. Dhe besoj që këtu janë historianët të cilët me ftohtësi dhe në mënyrë shkencore mund të futen dhe të thonë gjërat e tyre. Natyrisht ai nuk është verdikt, se nesër dalin të tjera dokumenta, dalin të tjera gjëra që mund të ndryshojnë një këndvështrim të historisë. Por ama kam idenë që në 80 dhe këtu jemi prapë tek pyetja thelbësore. Pas 80 vjetësh ne ringjallim prapë me të njëjtat pasione dhe diskutojmë me të njëjtat pasione për ndarjen që ka pasur atëherë. Ka një dilemë që e hapin qëllimisht palët politike dhe entitetet e përfaqësimeve të ndryshme partijake dhe politike. Historia e luftës nacionale çlirimtare është histori nderuese për kombin dhe për popullin shqiptar. Dhe këtu nuk ka dilemë, nuk ka ekuivok. Tani, në diskutimet e brendshme pasaj, kur flasim për X komandante, për X komisar, ato janë çështje pasaj që padyshim do e mbajnë të hapur debatin dhe diskutimi përjetësisht. Sepse janë ndarë dhe familjet, janë ndarë fiset, nuk e di unë. Po unë po them në një mega vështrim, ne jemi në atë qasje që ka përsaktuar edhe kombet e tjera të Evropës. Kjo është ajo që janë, që më bën kurios dhe që po e hedhë si diskutim. Si ka mundësi që pas 80 vjetësh pasioni është i njëjtë dhe përgjigjet janë ende të vagullta? Po sepse ta thash, lidhen me ato çështjet e nominalizuara, me interesat. Ajo u prish dhe u shkatrua,
dhe u politizua, dhe u prishu shkatrua pse, se u politizua, për përfitimet e tyre për pushtetin. Regjimi tregoi historinë sipas versionit vet siç donte të manipuluar. Jo për regjimi nuk ka alternativë, jo për fakt historik, jo për fakt historik, po për luftë politike, për luftë politike, propagandë dhe ushqeu dhe i çoi deri në pushkat në asgjësim fizik kundështarët. Se i kishte kundështar ata ai, politik. Mbas 90-s, tash ajo që po bën Çelo Hoxha, atë që thotë Çipa. Pas 90-s, e njëjta gjë, vazhdoi ndarja, vazhdoi. Po pra, po. Për të bërë diferencën midis, do të thënë, demokratët, për të bërë diferencën me socialistët që vinin nga komunistët, bëri të kundërtën duke bërë historinë pa fakte dhe pa bëri të njëjtin gjë te momentet e tani duke treguar historikun të përmbysur të qind janë të mirë të bëjnë një ndërgjegje jemi prapë në të njëjtën metodë komuniste të luftës klasave duke rrezikuar para pas 90-s fituesit bën jo më me tani me asgjësim fizik, po me propagandë, rezikuan atë që thotë Sandri, që të vihet në dyshim, reshtimi, që shqyqyr nuk është vënë në diskutim. Ajo, pra ne duhet jemi kujdeshëm, ajo që vihet diskutim dhe duhet projektuar për brezat e tjerë dhe për të nxjerë panoramën e qartë, është që kjo rezistencë antifashiste nuk ka qënë si që na e ka mësuar historia dhe regjimi diktatorial. Ka qënë me gjerë, ka qënë më e plot dhe ka qenë edhe me emra të tjerë. Dhe duhet lexuar. Ka pasur element vllafrasës. Ka pasur, hajde shikojmë, dhe këto janë të historianëve. Ka pasur element rolin e aliatëve, ka pas. Por roli italianëve. Janë vrarë mira italianë që kanë kaluar me ne. Me dhe kanë luftuar kundër gjermanëve. E kupton, edhe kjo është një errësirë, një bujë. E kupton që nuk është. De Gaulle ju vran 8000 për krahas, për të jetën arsye. Ne për këtë ndryshim po flasim. Ne jemi sot para një paradoksi që nuk e di zonë. Flasim si një nga eksponentët më të mëdhenj të ballit kombëtar. Ishte Mitat Frashi. Dhe sot e diskutuam dhe e mbajtën gjatë në regjim, e mbajtën tralltar të kombit, birin e Abdyl Frashrit. Tani më thoni mua si do ta gjykosh. E ke ishte greu politik i organizuar. Pikërisht ajo është ky është de pasaj o dasia politike. Po pra, që, po jo. Por sot do të shohim ri parë që e mori e shkolli Eshtrat. Po prapë kjo është një gjë patjetër, po shiko. Po se ja pra ne çfarë themi, e bëri një politikan e rivuri në vend deri në një figurë historike. Don ky është problemi i madh në këtë vend. Tani për Mitat Frashëri, sepse natyrisht shikoj kemi ta mbyllësh e thjesht se edhe historianët si çdo gjë i nënrenditet politikës. Pikërisht pra. Do ne figura e Mitat Frashërit është një nga ato emblematike që mund na sqarojë në fakt edhe në një lloj forme figurative atë çfarë ka ndodhur. Tani është kjo që partitë politike dhe gjithë rreshtimet e tjera sepse kjo ka të bëjë edhe me bindjet e gjithë secilit në një farë mënyrë edhe kjo ndikon edhe në opinion dhe në rreshtim të ndryshëm. Po bëjnë diçka më të mirë për këtë vend apo jo? Apo do na e servirin gjithmonë këtë gjellë ftohtë për interesa të tjera, domethënë se nuk unë them që duhet parë më përpara pikërisht duke i parë me gjykimin jo sipas rreshtimit, jo sipas anës, por edhe në kuadrin se çfarë po bën ti për këtë vend. Në një farë mënyrë, që do bëjnë gjallë pikërisht këtë loj ndarje, këtë loj kujon? Që po bënë ti për vendin? Qartë, kjo është thelbi. Dhe këthemi pak të aktualiteti se më propozoj. Mece, të lutën që jam në këshu, jam në minutat fundit kësaj pjese. Shumë shkurt. Do më thënë, gjithë debatin që diskutojmë ne. Në atë proces, në atë kohë, ke individ të cilët kanë kontribut të jashtëzakonshëm pavarësisht kolaboracionit. E keq që është politika i ndau me thikë dhe ta kontribut. Bardho se zi, Mitat Frashëri për shumë, unë zhinga. Po, Mitati, po ke dhe Ahmet Zogun më zotni. Ahmet Zogu gjithashtu, pa tjetër. Ahmet Zogu është prodhus i shtetit shqiptar në gjykimin tim. Qartë. Dhe tjetër është kjo gjë dhe tjetër është që ne 28 dhe 29 dorin duhet i kemi dy festa që identifikojnë identitet kombëtar dhe krenari kombëtare. Okej. Kaq po them. Okej, në rregull. Për sa kohë dhe në Francë u ndoqën me zift për krahasit e De Gaulle-it. Në një logjikë edhe forcat ose këto regjimi komunist me fjalë nuk mund të ishte edhe më pak i egër me kohën për këta që i quajnë kolaboracionist. Ajo që tha zoti Çipa për Çelo Hoxhën është që
vërtet regjimi pas botimeve dhe broshurave që janë bërë pas qlirimit, gjithmonë është folur vetëm për një anë të historisë. Ato që po mundohemi të bëjmë sot ose ne ose Çelo, pak të Çelo Hoxha ose Instituti për Krimet Kundër Komunizmit është ta tregoj të plot historinë. Që këta në kohën kur ndodhi çlirimi. Po, tu kthehemi edhe një herë tek ajo që tani ndodhi çlirimi, ta ishim Çelo, Çelo, unë e njoh personalisht dhe jam di pasionin. Njeriu tim. Çelo, ndonjëherë duket sikur bën pikërisht këtë tani që këta janë të bardhët, ata janë të zinë. Jo, për të bardhët, dhe me të shpalë. Po pra, jo, së shpalë, që do të adhem vetëm diçka të duta. Jo, është i përcaktuar Çelua, në Alban, përse është i përcaktuar është tjetër gjë. Po, kemi pas 25 vjetë, thash dhe njërë broshura dhe botime që janë bërë vetëm për këtë anë të historisë. Kjo pjesa tjetër ka qenë gjithmonë pjesa fajtore e vllavrasjes. Përsa ko, ne janë këta historianët, le ta bën pothuajse të plotë ose t'japin një tjetër konotacion, ose një tjetër pejzazh, ose një tjetër pamje luftës nacional-qytetare. Okay, mirë, do kalojmë dhe njerë në publicitet, na propozoi regjia në fakt të foto plator. Dhe ky është një detaj aktualiteti që do doja ta diskutoja edhe me ty, edhe me Çipën, po natyrisht edhe me ftuarit e tjerë. Rama dhe Kurti shumë të qeshur dhe shumë të mbëlsuar dje në festën e pavarësisë në Vlorë. Po e diskutojmë këtë moment pas publicitetit për të kaluar pastaj natyrshëm edhe tek zhvillimet politike në vend. Themi pak tek ky aktualiteti politik brenda ditës festave. U komentua kjo, le të themi, afrim i Albin Kurtit me kryeministrin Rama. Tani kur jem fest, janë të mirë pritur të gjithë. Jo më vllai me cilë mund të kesh bërë lafe apo fjalë dhe në një farë mënyrë. Po fest ka pas dhe vjetë, ka pas dhe par vjetë. Rikthehet aty ku duhet jetë dhe që e kupton se ku e ka vënë. Dhe ky është një element shumë i rëndësishëm. Dhe herë varet se si mund të gjykosh veten ku e ka vendin. Si ishte kjo? Kupton ku e ka vendin ta. Si këtë bëra pyetje. Si ta ku e ka vendin? Ju e kuptoni shumë mirë mas ku e ka vendin pikërisht për pjesën specifike, sepse edhe në një familje ka hierarki. Kështu që në këtë kuptim gjithse kush është i kuptueshëm. Do të flasim në konceptin e familjes. Flamuri nuk është merit e Ramës, që është merit e Vlorë. As pak, jo, po flas brenda një familje ka një hierarki. Kështu që nëse ti e konsideron vlla, edhe ke vlerëzë ka një lloj hierarki. Ti e thua ti që Rama është vllai i madh. Pse duhet të jetë kështu? Kështu e thash, ti nëse thua të kundërton. Jo, pse thua këtë, unë s'them asgjë. Kështu e komentova. Unë se thash këtë. Mendoj që nuk pati ndonjë deklaratë që kur ti i tha, nuk është momenti të i falë vllajt të madh. Rama është vllai i madh. Ka një sjellje, më thon pak më të shkrifët ose më të afërt se. Po kjo është çka ka ndodhur. Se herë të tjera çka ka ndodhur? Për mua se 28 nëntor ka pasur vjet, ka pasur par vjet. Rama par vjet ja vodhi votat. Kemi 12 vjet që e festojmë 28 nëntorin me Ramën. Jo, me Ramën. Par vjet ja vodhën votat Alban. Mbamën zgjedhje u ankua vetë vendosja që kandidoj në Shqipëri. Ktu në Shqipëri. Ne po flasim për pavarësinë. Po mi po zbutet. Moment që del nga politika. Moment që del gjykimi tim. Moment që del nga politika. Ne politikisht është tjetër gjë. Marrëdhënie duket se kanë një përmirësim dukshëm. Jo, vetëm këtë rast, por edhe në takimet më përparshme ndërkombëtare, duket që kemi pas një shkrirje takujve, ka pas një komunikim më dinamik dhe më aktiv, një distyre, dhe mendoj që ka të bëj shumë rrethana. Pra, nuk është vetëm thjesht një fest ku thjesht po duket, që është një ftuar i nderit pa dyshim zoti Kurti, por edhe në aspekte tjera. Mendoj që në gjitha rastet edhe dinamika që e zhvillimit politike brenda Kosovës, jo vetëm në aspektin e zgjedhjeve elektorale që do të zhvillohen atje, por edhe në nuk besoj se Rama ishte vota Kurtit atje. Dinamikat e tryezave europiane në Bruksel,
Kurti t'i shtojnë. I shtojnë? Kurti vese, kurti ishtë në fushat. Po pra, i shtojnë, rama. Pa tjetër që i shtojnë. Pa tjetër. Dhe është nikus, pra, duke marë, pa tjetër, në momenti që është i arrestuar dhe është në kratë e ramës, u mendoj që i shtojnë pik, por edhe në kuadër të situatës në cilën përkallon Kosovë lidur me procesin bisedimeve në Bruxelles, qoftë dhe me Kosovën, qoftë dhe me atë përpjekje për të shkrirë sensin e mosbesimin ndaj qeverisë Kurti, lidur me suksesin e negociatave dhe me zbutjen e qëndrimeve, ka një zbutje të dukshme të qëndrimeve të qeverisë Kurti. Kështu që në këtë kuadër dhe rama vetë personalisht, por dhe Shqipërisë, si një vend i cili ka 112 vjet, nuk është një shtet i ri, por që është reflektues i stabilitetit në rajon dhe që është kontribus shumë i mirë i saj. Po luan lidhur në faktin me një angazhim më të shtuar lidhur me një lloj qasje më të zbutur ndaj Kosovës, sidomos çështjen e sanksioneve dhe problematikave që ka. Ka të bëjë. Unë mendoj që kjo shkrirje aku i shpëtator ka të bëjë edhe me ndryshimet se e kemi bërë këtë, do e kemi futur gjithmonë këtë variabël edhe në politikën tonë të brendshme. Me ndryshimet në administratën amerikane, me ardhjen e Trumpit tani. Të gjitha mund të futen, por unë mendoj se çështja kryesore me të cilën ndeshet zoti Kurti ka të bëjë me qendrimin të Brukselit. Përse i përket aspektit ndërkombëtar, do më thonë, dera me afërt është Brukseli. Dhe Shqipëria për vetë pozicionimin e saj, qoftë edhe në kuadrin shumë palës, aty mund të ketë, është një faktor plus i cili influencon. Përse i përket politikave të shtetit Amerikan, janë lojtarë shumë të mëdhenj, shumë të në cilët nuk është varet shumë nga pesha e Shqipërisë apo nga se çfarë dova shumë. Kurse për zyrat e Brukselit padyshim që Rama është një lojtar i cili dëgjohet me vëmendje lidhur me rajonin tonë. Arjan, unë mendoj pak më ndryshe në kuptimin që ndarja midis Ramës dhe Kurtit tashmë është e parikuperueshme të themi për në afat të shkurtër. Takimin ishtë mund të quhet kortezi dhe pak më shumë, duke shtyrë pak më shumë se Kurti, duke që në fushat nuk i intereson një sjellje, një gjutë trupi që do të anëzirte atë në festën e pavarësisë, do të anëzirte kryeministrin e shqiptarve që bën ndarje mes dy shteteve shqiptare, kështu që afërmën që nuk do të bënd dhe këtë, s'kap se të bëj, thënë këtë, mendoj se ndarja shumë e thellë. Me thellë për jo vetëm si nga ana njerëzore, o edhe nga ana njerëzore, por si modele politikanësh dhe politikash. Rama ka shkuar thellë në modelin e ti, dhe po ajë thellë, po vazhdojmë Kurtin në modelin e ti të qeverisjes. Cilat janë modelet? Modeli qeverisjes Ramës. Vare se kush mbytet nga modelet, se thellë njëri, thellë tjetërin, njëra mund dalë, tjetërin mbytet. Sigurisht, pa tjetër. Në qovë se ka reflektim se ku po vemi? Se, shiko, Kurti ka është rëzuar dhe njërë nga Amerikanët, nga Shqeveria, e kuptonë dhe erdi prapë, nuk do të thotas gjë në kuptimin e të vërtetës. Rama i Shqeveris me ata... Rama ka artë 4 herë. Si? Si bjetë, 3 herë. Ku ka artë? 3 herë, pra. Nuk pushtet. Jo, unë po flasë për modelet e Shqeverisis. Modeli Shqeverisis Ramës është me krimin, me oligarkët, me medjet e kapura dhe me ndërkomtarët e kapur. Kurti i ka të mundër të këto. I kanë filluar dhe skandalet, edhe ati skandalet e korupcionit atje tani. Për shikojmë, deri tani, a i ka sa vite ka në qeveri. Ka, po vetë shkon 4 vjetë në qeveri, 4 vjetë në qeveri, nuk kemi Kosova në indeksin e perceptimit korupcionit në renditje në Transparency International, ka përmirësim, në media ka përmirësim, në indekset e demokracisë ka përmirësime. Ne kemi rënje. Pa folur unë. Nuk janë, shiko, ato pa dëshim janë tabela. Të mbyllë. Por,
themi në situatën në cilën ti lë shtetin. Çfarë qeveri kemi tani ti? Puna se si e lë shtetin ti, çfarë kuota se lë shtetin. Po pra, shteti si ky joni tani, ky shtet si ky joni tani. Që e lëmë së aksione. Shteti si ky joni tani. Problematika shumë e thella. Që del gjykatësia dhe i thot krye kriminalit, o ylli mëngjesit, ti je në karikën time, u s'kam parë. Qofse Kosovë është kështu, shtet pa brek, atëherë jemi dakord. Qofse gjyqtarja i thot krye kriminalit, hajde ti o ylli mëngjesit dhe je në koltukun tim, ky shteti që kemi ne. Tani, dalja është e thellë, dalja është e shtet i cili gjithsesi me gjithë problematikat që ka, me gjithë aspektet e tjera, duket se ka një lloj vendosmërie për ta pastruar shtetin. Patjetër, patjetër. Dhe ky është një element i cili ne nuk mund ta ngrihen, patjetër. Ti nuk mund ta. Mbetemi pak tek pyetja që bëm se në fakt diskutoni tjetër gjë. Dhe me ndërkombëtarët e drejtë, dhe me ndërkombëtarët, dhe me aleancat me ndërkombëtarët se këtu përputhen shumë, se marrëdhëniet bilaterale fatkeqësisht kanë shkuar keq. Pa ju futur kësaj për fajtë të dyve ato mbledhjet formale, hipokrite, bile kanë thelluar ndasit. Ndarja politike dhe këtu ka bërë të vetën dhe ka bërë shumë keq. Çështja tjetër është që ka një ndarje dhe në kuptimin e aleancave ndërkombëtare, faktori ndërkombëtar që është shumë i rëndësishëm për Kosovën, është i rëndësishëm për Shqipërinë, pa le për Kosovën. Rama ka shfrytzu duke u bërë pjesë e lojës të ndërkombëtarëve për stabilokracinë, ndërsa Kurti ka dalë përballë sepse është MN është i zoti punës atje kush në Kosovë dhe e ka refuzuar patronazhimin që ka kërkuar ti bëj Rama. Këtu dhe ndarja është shumë e thellë. Po, por pozitat më të vështira në marrëdhënie me ndërkombëtarët i ka Kurti. Patjetër ta thash. Kjo është situata. Shikoj, ne po flisim faktikisht po për prezencën. Po kush është drejta apo jo? Flasim këtë unë. Ne po flisim për prezencën e Kurtit në Vlorë. Në 112 vjetorin e themelimit të shtetit shqiptar dhe afërsia me Ramën. 80 po patjetër. Ky është një gest. Kurti e ka në doktrinën e vet politike identifikimin me çështjet thelpsore të majtizmit. Domethënë, qëndrimi për luftën e dytë botërore, qëndrimi për interesin kombëtar, sepse vetvendosja ka ardhur me platformën e bashkimit kombëtar dhe me shumë gjëra. Kurti prezencën e tij në Vlorë e ka shfrytzuar edhe në kontekstin elektoral në cilin ndodhet. Në katër shkurt ka zgjedhje. Unë ndaj të njëjtin mendim që nuk është se ka ndodhur pajtimi absolut midis tyre ose ka ndryshuar, sepse paktën nga raportimi shumë i vëmendshëm që është përcjell nga një pjesë e reporterëve, pas aktit protokollar ceremonial nuk është se ka pasur ndonjë komunikim konfidencial midis tyre. Dhe aqë më tepër nuk ka pas as drekim mi dystyre. Por kjo është një shenjë që de facto i vlen klimës politike mi dy shteteve tona. Dërsa, Kryeministri Rama për këtë rast, pa dyshim që fiton, që rritet, sepse thot, ja, urdhro, nuk është se kanë ndarje dhe e interpreton, qoftë edhe me pantomim këtë gjë. Nuk ka nevoj të bëj deklarata për këtë gjë, sepse është. Kurti kaq e kreu këtu, sepse Kurti ka kritikët e vetë në Kosovë. Qërqartë, jo, Kurti nga afrimi me Ramën, kur fiton vota në Kosovë, apo jo? Fiton, sepse pjesa më e madhe e popullsisë shqiptare në gjitha trojet është për doktrinën bashkuese, nuk është për diferencat dasuese. Dhe kjo është një gjë dhe elektoralikisht kjo jep... Ti parasysh që, domethënë, nga momenti ti të kujtohet... Kurti ja ka marrë vlerën kësaj që po them unë në zgjedhjet që ndodhën në Maqedoninë e Veriut. U vërtetua, pik. Çfarë? Mori votat. Se u bën mbështetje i atyre që erdhën në qeveri si e tashi. Dakord, pra dakord. Po, pra, unë po them, koalicioni që fitoi zgjedhjet dhe që përfaqësohet nga shqiptarët në politikën e Maqedonisë së Re, ishte koalicioni që u mbështet nga Kurti. Po, e di këtë. Po kjo nuk është një lexim i drejtë për drejtë i terrenit elektoral. Dhe nga kjo, të dy palët nga prezenca në Vlorë nuk u mbasin. Përkundrazi, fitojnë, unë këtë gjë po them. Po thot këtë. A fitoria në Kosovë dihet tashmë. Domethënë, dhe Rama me që ka qenë aleat me Thaçin, me Thaçin dhe Kurti këtu për pasojë të mikut, të armikut është miku jot, është bërë me Berishën, po për te i kësaj ndarje është çështja e ndërkombëtarëve.
domethënë ka ndonjë gjë që ka ndryshuar dhe në Kosovë. Apo jo ndërkombëtar. Atëherë meqense ti e di shumë që unë ndjek pak realitetin Kosovë. Ti e di që sot në pjesat e aulave vetë. Më lejo të mbaroj fjalën se unë s'ndërpres ndonjëherë. Pra, në aulat e diskutimit analitik që bëhen për zgjedhjet e reja në Kosovë, është hamendsohet përditshmërisht edhe mediatikisht mundësia e një koalicioni midis PDK-s edhe vetëvendosjes. Kjo është një gjë që e thon shpesh në pasi dalin rezultatet. Po natyrisht, nëse kur ti e merr rezultatet, s'ka nevojë të ketë koalicion. Unë po them çfarë do. Po janë ato që mund, kështu që në këtë lloj kuptimi është afrimi me Ramën këtu. Patyshim që po. Po të kishte, po të kishte mbylla, po të kishte këtë projekt që thua ti Sandri. Do rinte, kurti do ishte më i ngrohtë, do kishte një drek, do kishte një takim, do kishte një Rama. Nuk ka ndryshuar retorika. Unë mendoj Alban se mikun kur e fton dasëm ose në ikëzim dhe respektosh si pas zakonit. Dhe kjo është ajo që të paktën lexojnë në këtë rast, që Rama ka bërë një ftesë dhe Rama... Nuk shikon asë gjithë re në mardhënjën midis... Jo, nuk shikoj gjithë re, sepse retorika e Zotit Kurti nuk ka ndryshuar. Pra, pjesa e të paktën e rekomandimeve që bëhet nga të kombëtarët ose nga Bashkimi Evropian. Tani, për kësa kohë retorika nuk ka ndryshuar, edhe kjo lloj diskutim, pa tani ne po flasim për dy njerëz që njëri kryeministri i Kosovës, tjetri i Shqipërisë. Tani këta në fund ditës janë dhe diplomat, pavarësisht se janë ky është vllai i madh se është kryeministri i Mamadheut, se i ka ngel në dorë si thuash. Këtë ky është vllai i vogël se është kryeministri i Kosovës. Dhe diçka tjetër, për sa kohë nuk ndryshon retorika, as qasja midis tyre dyve do jetë kjo që kur të taftojnë mikun dasën, ta respektojnë dhe vetëm kaq. Kaq, pastaj ikin shtëpi. Meco, një koment shkurtër të lutem për të kaluar në temën tjetër. Të shkurtër. Ka një fakt që Rama e ka ftuar edhe herë të tjera Kurtin, por konflikti ka qenë i dukshëm. Tashmë jemi në kuadër të fushatës elektorale, në gjashtë kurt bëhen zgjedhjet në Kosovë dhe dy kauza shumë rëndësishme në debatin politik në Kosovë. Një është çështja kombëtare dhe tjetra është çështja e konfliktit midis qeverisë Kosovës dhe qeverisë Shqipërisë përfaqësuar përkatësisht nga Kurti dhe Rama. Në këtë kuadër, Kurti ka erdhur në Shqipëri si një politikan i cili do ta shfrytëzoj pikërisht këtë moment, që sa moment kombëtar, aq edhe moment i parafrimit dhe thyrjes të hakujve me Ramën. Të dy luajnë rolin e politikanit. Dhe të dy, nga kjo fotografi që ne shohim, të dy përfitojnë në Kurti në luftën e vetë politikë atje, po dhe Rama në marrëdhënie me Kurtin dhe në marrëdhënie me imagjinë e vetë. Kështu që çfarë do analizat i bëjmë, në këtë moment themi të dy kanë arritur të japin një imazh pozitiv të një marrëdhënie të shkrirë tashmë. Mirë, do të thotë kjo si puna 28 dhëmtori ka arritur të afrojë dy figura të çiftit në lagje që e dim që gjithë lagja që zien, po i shofin kur dalin nga shtëpia të kapur prej dore. Tani kjo nuk shet kjo gjë. Gjithsesi, që këta të dy janë mirë bashkë në gjykimin tim, pastaj. Gjithsesi, ne tashmë po e diskutojmë dhe askush nga ne nuk konteston fotografinë. Çka do të thotë që edhe perceptimi jonë mbi fotografinë është perceptim pozitiv dhe ne e vlerësojmë. Ata si politikanë natyrisht do ta shfrytëzojnë, por thash nuk mbyllet këtu debati i joni në këtë tavolinë, sepse do shofim të nesërmen si do t'jenë në proces deklarimet e tyre. Unë shof një shenjë pozitive tashmë për tashmë. Dhe deklaratet e fundit të palve nuk janë konfliktuale. Ka kaluar një periudhë ku palët kishin shumë deklarata konfliktuale, diku me nënkalim, diku me nënkuptime, etj. Sot unë shof marrëdhënie të cilat po shkojnë drejt zbutjes. Nuk them sot që ata janë zbutur, të kuptojmë. Ska pasur as situata që ti sfidojnë të dy, që si thuash të shprehin qëndrimet e tyre për një çështje të caktuar dhe aty mund të shikojmë pastaj ndarjen. Kështu që janë në një lloj qetësie edhe të eventeve që po ndodhin politike. Po, në Ballkanopull kanë mbajtur qëndrim qartë të dy. Okej. Unë mendoj që ka qenë një opinion publik si në Kosovë dhe në Shqipëri që kanë qenë shumë vëmendshëm për të parë apo për të krijuar sensin e një lloj balance, për të parë se ku qëndron njëri dhe tjetri ka shi njëri tjetrin. Edhe të dy opinionet publike duke se kanë qenë shumë vëmendshëm dhe të fokusuar këtu. Te ky moment.
Kalojmë tek momenti i dytë për cilin do të diskutojmë sonda dhe ka të bëjë natyrisht pas vendimit për të liruar nga arresti shtëpiak zotin Berisha, si do të jetë Partia Demokratike. E ndjekim materialin.